po të pyetshim thot për atë që nuk e din, sepse shërimi bashkët i paditurisë thot pejgamberi është pyetja me pyet. S'ka mundësi ndrysh, do të çysh arrin deri te ilmi, deri te dia, duhet pyet e jo s'bën, jo bën, jo halal, jo haram, jo gjona të sen, këto të cilat na e shohim që shumë lehtë janë aty i fol këto. Shumë lehtë jemi duke gjetë për njerëzve të cilët vërtet dhojnë fetva, shumë lehtë edhe fare pa e pas gale se çka janë duke fol edhe në çka janë duke u përzi. Për atë në kohën më të hershme një prej dietarëve të mëdhej ka qenë një Rabia ibn Abdurrahman, qale liye ibn Khalde, thot për vete, thot më ka thonë ibn Khulde, një prej shokëve të tij që gjithashtu ka qenë prej dietarëve. Thot fa idha sa'alaka ar-rajulu an mas'alatin fala takun himmatuka an tukhallisa walakin litakun himmatuka an tukhallisa nafsak. Thot kur të pyet një burr, një njeri, një mesele caktuar, po të pyet se ty, thot po i shohin njerëz po të vinë, po të pyesin shumë dietarët, tu kanë shumë njerëz edhe fetva po marrin prej teje. Thot po ta tërheqë vërejtën dhe thot kur të pyesin njerëzit ty, thot mos tjetë derti i jëtë shumë që qysh mi nxjerr ata pe i krize. Njeri është ka orë, po pyet sen çka me bo, qysh mi abo kësaj mesele. Mos te kish po ti prioritet këte me një herë që qysh këte me nxjerr pe i krize. Po bëhet le ta kesh prioritet nxjerrjen e vetës pe i krize. Nxjerrje vetën pe i sepse nëse ti vesh mundohesh me i bo zgjedhje caktune atij, por duke e shkel dispozitën e Allahut gjithashtu, dije se me një fjalë çka kesh harruar këtë rast. Prandaj le të jetë pra ajo çështja e detit ton qysh veten tonë mas pari me nxjerr si duhet. E qysh nxjerrët si duhet kur vërtet arrin me dhon fetvën e qellune, jo vetëm me fol në hava, me e tregu vërtet atë çka vërtet është pra dispozite e Allahut e jo ajo që na e merr mendja apo që vërtet po veprohet në raste jo të pakta për fat të keq, vetëm këto ditë kushdo që kemi përcjell ka pak internet e Facebook e gjana e sen me këto probleme që i kemi, qoftë me aspektin e zgjedhjeve e gjana e sen që na kanë përcjell, besoj se gjithë e kemi pasë çfarë realiteti të idhët e kemi në mesin e muslimanëve, çfarë realiteti katastrofal e kemi në mesin e trive tonë, cilët vërtet i shef se kitë bën me njerëz që po janë namazli. Ka mundësi të ketë njerëz që janë dushman, janë armish, cilët vërtet edhe tentojnë me mbjell fitne edhe me mbjell urrejtje edhe përçarjen mes muslimanëve. Ata gjithmonë kanë qenë, janë edhe kanë me kanë. Por e shef që dohet kitë bën edhe me njerëz të cilët në aspektin e njetit ndoshta, në aspektin e sinqeritetit ndoshta nuk dyshohet tek ta, por e shef se vërtet janë ignoranta dhe xahila në fe, prandaj edhe i has, edhe i shef se si dhojnë fetva në internet, edhe i akuzojnë edhe ma shkurt i shpallin për kafira e mushrika e sen njerëz edhe vëllezërit edhe motrat e tyre që i dinë se janë 5 vakle. E dinë se janë vërtet në saf, në të njëjtin saf me ta. I njohin me emna dhe me mbiemna edhe thot kafira jeni ju. Mushrik jeni boju. Ju jeni dalalet, ju jeni këte, ju jeni ate. So prej gjërave i hasim për çdo ditë në këto ditë. Edhe kush janë të e bërë këte, që ata që bashkëfalen në një saf. Ky thot këtia, do të gjëra këto vërtet është gjendje e mjerueshme. Është gjendje e mjerueshme e cila flet për ignorancën katror, që e ka një mas jo e vogël, por cilën po them se vërtet kena ndoshta përgjegjësi më shumë se sa ju, ne ndoshta vetë hoxhallarët, edhe kolegët shumë të mi, të cilët vërtet ndoshta nuk po i udhëzojnë sa duhet, nuk po i ndalun më shkurt këto gojë, edhe këto gjuhë, gjuhë të cilat vërtet janë të çmendura. Prandaj edhe e shohim se i lejojnë vetit pra me shku deri në këtë gjendje sa që vëllezërit edhe motrat e tyre me i shpall për qafira e për mushrika e për gjëra këto cilat vërtet kjo flet për këtë realitet që kitë bën me njerëz cilët vërtet pra nuk e kanë parasysh aspektin e përgjegjësisë që kanë ndaj Allahut, nuk e kanë parasysh aspektin e përgjegjësisë që e kanë ndaj ilmit të shkencës e dijes, e prandaj edhe flasin edhe pa dije edhe fare nuk e kanë ngajle.